ishte që ajo s'delo vëlla, se ka dal para gjithë Shqipëris duke ju thënë dy çunave në sy, kanë dru kahun e lojas. U lov koka me këtë muhabet për sëritës. Po me sa duket, me sa duket viktimizimi, përderisa nga Romeo pasoj të Heidi, kjo dhe pjesa liderit, normal, ata vendosin, ata gjykojnë, dhe nejtja e glesë në shpi dalje e rikës, që nën kupton që të qeshim më shumë? Kush i duron atë? Që nën kupton që të qeshim më shumë, me sa duket? Ja. Minuar, dhe klipi jetës të ndër, dhe që mua s'më donë asë një. Unë të kam një shumë afer. Vese të situata me eglën, në fund, që më basë të u pjatën, që më bërë për shtypje që dolin foto duke që, se që asë të bërë. Për posë kësaj, unë ty në gjdo për plasje të ndër, unë të kam një shumë afer. E nejtë mja afer, në rastet të tila, Roza, nuk do të që ne jemi shoqe dhe dajmë halë bashkë të flasim bashkë. Ti e ke Riken. Ti futesh në krevat. Unë asë me Riken nuk ri, sari Rikja me vesën. Po, mirë pra. Nuk e kam unë Riken, zemë, e ka vesa. Mirë, e zemë, gjithë se cili këtu e ka një person. Po e ke një person në këtë shpi, Roza, që për gjdo halë, për gjdo gjë mund të ullish dhe ti e di që e kërkone për shpi, kur ke një halë, ti e ndanë me atë person. Kur je ti super mërzitur... Më shumë kam Julian. Ke Julian, me vërda? Më shumë kam darë pistori personale me Julian. Po mirë, që është tjetër gjë. Ti e ke Riken, po thoi, as histori personale s'kam da me Riken, s'kam da me Julian. Ke kom gullë që t'keni kërvatin bashkë, ju kam pa gjithë kohës bashkë, me ndoje se kishe Riken. Po nuk po them që të gjithë më urejnë, nuk thash, kjo nuk doli, everyone hates me. As njës më do, nuk më rinë afer, nuk kam shoqe. As njës më do, është bërë bakë të gjithë s'më duan. No, hate and love janë dy gjërë shumë ndryshe. Okej, të gjithë më urejnë, dhe s'më duan, është tjetër gjë. A tha të gjithë më urejnë të klipi jetës? Të gjithë më urejnë nuk thash. Jo, fjallë më urejnë të më duke të se kërë. Nuk e kam përdojnë. Asnjës më do? Lonely ka përdojnë. Jam lonely. Po s'më duan dhe janë shpinë këthyër, diçka e tilë me këthyër. Po urejtje jam. Kur unë du të ndaj, mendimet e mija, të gjërat e mija, nuk kam asnjë që të shkoj të ndaj një mendimet ty, jam e mërzitur. Në fakt, këto ditit e fundit, kam patur meritonin. Really. Ose jetë mirë, jetë mirë, ku ka ardhur arsye, pse jam afruar me jetë mirë, sa i më ka tha mu dy fjalë. Ato që unë pëndjeja nga brënda, a i më tha mu të kam parë nga televizori, që ti ke një gjëndit të rëndë emocionale. Edhe më ka thënë, unë këte gjë kam kuptuar nga që kam parë në televizor. Dhe unë aty jam prekur dhe kam thënë me vete, oh my god, ka që keqë unë dje kam unë, që u duka në televizion sa rënduar që kam në shpirtin tim, dhe pra nda i riafër jetë mirë sa i e ka partë sa keqam djerë. Që kur të situata e Heidit, asë një nuk erdi me mpytë, are you okay, ke nevoj, si të limoj, ku më thamë për futje në mes qiftit, unë e kam përjetuar aqë keqë të situatë, asë një nuk erdi me mpytë, are you okay, Roza, të gjithë më thamë, ja do e shofim në prime. Nuk ta thash këtë gjë. Po nuk me nejtë afer, Roza, nuk me nejtë afer. Si do këtë rinë afer, Zemë? Oke, po si reagove ti në atë situatë? Ajo, mos i valë pak e lastuar? Unë e lastuar, Roza, këte mos ma thuar. Jo, nuk jam e lastuar. Si do të rinë afer? Oke, si me nejtë ti afer? Mos do, mos është lastim? Roza, si me nejtë ti afer në atë rast? Kur ndodhi ajo situata me Heidin, si me nejtë afer? As nuk e maj, me. Sepse nuk ishe existente fare. Po jam shumë indiferente. Po, si që ishe ti indiferente, ishe e gjithë shpia indiferente. Mos më bëndë për shtypje. Të tjeve u ka bërë, e kanë komentu. E kanë komentuar jo me mua. E kanë komentuar me njëri tjetrin, dhe të gjithë më kanë bëdalje, dhe asë një nuk mori mundimin, të më vindet më pyste në thelësi që ka ndodhur, edhe madje kur u mundoja unë, ha se do e shofim të shtunën. Edhe, për posë fakti që kur doli në prime, e mori gjithë situatën Juli, dhe gjithë situatën, unë kam fënë tre fjallë, dhe dola të lishtë e pa kuptuar, sa që u rikëthyre si mua betë para dy primeve, që më në fund kisha rastin të shpjegoja vetën time dhe ta flisja, asnjë nuk e qau kokën fare për atë gjë, and I was like, okay, whatever. Pas ta ndodhi situatët të Sarës,
Asnjë, domethënë ishte out fare. Un kam qenë shumë rënd. Te sarat kam rënd. Kam qenë rëndësisht. Kto po i them që çaj e duket thonë se të kemi ndetë afër. Un sa herë që vija të kisha me ty, sa po ty të kemi ndetë afër, të kemi thënë se vetëm. Sa herë që vija te ty më thoi, aman Francis kam nerve po këtu mua mbete. Hajde flasim ditë tjetër që gjithkohë lishi që kemi ne gjithë. Ku kemi fol ne për lojën bashk? Ku kemi ndarë mendime bashk? Javë të para, të muhabeti Sarë, një parë, një javë në dytë. Një sekond, të muhabeti Sarë Gjordeni që po përmënd. Po. As kemi ndetë afër? Jo, ku kemi folu në, ku kemi nda kohën në bashkë? Kemi bërë 2-3 muhabete? Unë nuk jam e keqe, ti mos më thuaj mua e keqe. Nuk e tregova keqe fare. Dje ke folur për këtë që? Të muhabeti Sarë Gjordeni, s'kemi ndetur në afër. Po, dje, dje. S'kemi ndetur në afër. Po, jetë miri, po. Të divanët të vaska. Po, të divanit të living që i vedhe me sytë me lotë. Jetë miri më ka qëndruar afër. Këte javë që ka artë, unë kam 6 javë në këshpi. Një javë që është, jetë miri këtu nuk quhet. Lediona, vendos mikrofonin. Lediona, Lediona, nuk është një ta gjë, nuk është një ta gjë. Këto di që kam qenë mërzitur. Një sekund, janë më të vështira ditët e para, që ta dish këtë se e kam provuar vetet, kam qëndruar apo, 3 javët e para, po. Jemi prish bashk vetëm te Kloja, ku kemi qenë me Shirita. Jemi prish bashk edhe më përpara. Jemi prish bashk, jemi prish bashk, që në momentin. Tani dalta mbaroi unë. Dhe ka ardhur ke kërkuar të flasim dhe të kam thënë nuk flas, kam qenë pa gjumë të ballakumat. Nuk ka qenë vetëm ajo Lediona, po ti harron. Një herë ke ardhur ke kërkuar, unë nuk harroj. Ne jemi po ti harron, nuk harroj. Të dalësh aty dhe të thuash se mua të gjithë nuk më duan. Ti je viktimizim nga ana jote. Roza, ti ke qenë e para, ty të shka që më ke thënë, a mund ti kesha mund të largohesh? Po, mas muhabeti te glus tani. Po, po nuk mund të thuash më ik largo ti. Roza, sepse nuk kam aq respekt për ty sa që sta them. O zemra, desha me ne një sekondë dy shoqet të mia që ishim me lop në sy po çan. Dhe mund të thuash këtë gjërë, Francesca, të lutëm dy sekonda, mund të flasim më vonë, jo i hik largohu, Roza. Të lutëm në lërp, o Francesca, e ke tëndën që kur debat tonë të vjen të gjëmon nga mbrapa, dhe stakohës si buton, si puna meritonit. Këtë të njëjtë në fond, debati si leje, në debat si meritonit. Jo. Po, po, se unë kur vi të flas, ju me hikni. Më hikni gjithë kohës. Më hikni gjithë kohës. Nuk më leni të flas. Nuk më mos më përqesh, Roza. Nuk më përqesh, nuk më përsëritni. Më hikni. Ke të njëjtë të sillje në debat që meritoni. Jo, më hikni dhe nuk më leni të flas, nuk më leni të sqarohem. Francesca, merdhë dhe më hikni. Edhe gjithmonë më hikni.